Fondi për inovacione dhe zhvillim teknologjik me 40.000 euro ka mbështetur një projekt për recet pice. Drejtori i fondit Costa Petrov, i pyetur për këtë, e mbrojti projektin duke thënë se ka proces inovativ. Fond za inovacije, ne za invencije. Ne fond za invencija. Invencije ko ke zmislite... Molam? Svrtite se pozadi vas, svrtite se malku pozadi. Inovacije, innovation. Господине Мирчевски, повторно ќе кажам, ние сме фонд за иновации, не фонд за инвенции. Ние постоиме да поддржиме микро. Петров тha се nuk e ka ndërmend të jap dorëheqje për këtë. Shpjegoi se komiteti, që përbëhet nga të huaj, i sjell vendimet finale se cili projekt do të financohet. Kjo bëhet që të ketë proces të pavarur, tha ai, duke u akaluar fjalën antarëve të komitetit, të cilët nuk thanë ndonjë gjë konkrete. To that project itself, but you know, I'll talk about the process itself. You know, I feel very, very comfortable with the process. You know, we are all independent agents, you know, actually marking and scoring them when we discuss these things. And, you know, whether it's sort of like innovation, you know, I understand the term innovation versus invention. You know, I'll have to say I can't speak specifically to this case because, like, you know, we voted on these things and I don't recall what I voted on for this one. Njëri nga komisioni tha se përveç projektit është shumë e rëndësishme dhe zhvillimi ekonomik që je projekti për vendin. Of first of all economic development and also job generation and also export promotion and also the concept of import substitution. It's all I think important in a crisis also to focus on the economic impact of such a subsidy which it can have on a specific sector, on a specific economic development aspect of this country, of your country. Gjatë kësaj konference për media, nuk munguan probleme teknike me lidhjen. Për punën dhe projektet e ndara nga Fondi për Inovacione dhe Zhvillim Teknologjik, gje reagoj edhe opozitarja VMRO-DPMN, e cila propozoj që fondi të riemrohet Fondi Inovativ i Krimit, i cili mbledh para publike për të mbështetur receta gatimesh.